Provence ndodhet në Francën jugore dhe është një vend me det të hapur blu dhe male të mbuluara me borë. Fshatra të vogla kodrinore të mbushura me kështjella, të fortifikuara dhe qytete të artit dhe kulturës. Fusha me livando të ëmbël dhe pemë të lashta ulliri. Fushat aromatike me divando, rrugët me kaldrëm dhe via bregdetare pa funde e Provences I kanë frymzuar shkrimtarët, piktorët dhe udhëtarët. Poeti spanjoll Camilo José Cela de la Alcaria, kur kaloi në këto anë, tha se ky ishte një vend shumë I bukur, në të cilin njerëzit nuk duan të shkojnë kurrë, por kjo ndryshoi kur ky oaz, më I madhi mesjetar me aromën e livandos, tërhoqi vëmendjen atyre që I donin aromat. Provence është një tokë emocionuese, e cila ndodhet në qendër të Gadishullit, ku mund të takoni njerëz dhe vende nga më unikët në botë. Padyshim që do të dashuroheni jo vetëm nga panorama e cila mëngjeseve deri në mesditë mbizotrohet nga gjyra jargavane e luleve të livandos që pushtojnë fushat e pafundme, ndërsa në muzgë kuqe rremta të bën të dashurohesh. Ky vend është një simfoni e stileve dhe ngjyrave që përsëritet përgjatë tokave të saj. Një rajon I cili që nga vitet 60 u kthye në një oaz të vërtet. Ndaj sot, ky cep magjepsës I Francës jugore kombinon qytete të gjalla, bregdetare dhe fshatra të çuditshëm, të qetë, duke bërë atë një destinacion të preferuar për të gjithë. Aroma qetësuese, delikate dhe nuanca e purpurte e livandos I ka magjepsur njerëzit për shekuj me radhë. Fushat e famshme të livandos lulzojnë në verë, kështu që utoni në qershor deri në gusht për një pamje me nuancë vjollcë, por peshoni dëshirën tuaj për pasionin e purpurt kundër turmave, pasi ka shumë vizitorë që vinë këtu enkas për këtë peisazh, sidomos për festivalin e Avignonit. Kur fushat kthehen në teatro, ku mund të shijosh përveç aromave, edhe tregje që shesin parfume dhe produkte kozmetike të përgatitura me bimësinë e radhë vendase. Por nëse doni pamjen klasike, atë të kartolinës vjollës të Provences, ajo gjendet në Abai Notre-Dame de Senonc dhe Plateau de Valensole, vende ku mund edhe të fiksoni disa nga momentet më të bukura të këtij udhëtimi. Në të gjithë Francën dhe veçanërisht në Provence, nga fillimi I qershorit deri në mes të gushtit, fytyrat e gjalla dhe të qeshura të lule diellit mund të gjenden kudo. Petalet e tyre të verdha, aq shumë të ngjashme me diellin, shfaqen ngado si piktura të mbushura plot aromë. Lule dielli është një bimë e cila nuk është vendase, por ka ardhur këtu nga Amerika dhe kultivohet prej qindra vitesh, pasi usoll në shekullin e 16 nga eksploruesi spanjoll në Europë. Qysh nga fillimi nuk ka qenë as pak bimë dekoruese, por është kultivuar për të bërë vaj I cili përdorej për gatim. Për shekuj me radhë artistët janë njohur nga shkëlqimi I lule diellit, sidomos gjatë epokës impresioniste. Van Gogh I përjetësoi ato kur ai jetonte në Provence në vitin 1888, ku edhe pikturoi veprën e tij lule diellit, e cila është ndoshta vepra e tij më e famshme. Provence është një nga ato vendet magjike që frymëzojnë çdo udhëtar. Një udhëtim në Provence ju jep një përvojë shumë të larmishme me të gjitha llojet e atraksioneve. Ndër gjërat më interesante për të parë në Provence, ju do të gjeni gjithçka, nga rënojat antike në kështjellat e çmuara, pamjet befasuese natyrore dhe shumë më tepër. Për më tepër në këtë mjedis natyror magjepsës të rajonit të Provence, do të gjeni edhe disa nga fshatrat më të bukur në Francën jugore. Provence është një nga ato vendet magjike që frymëzojnë çdo udhëtar. Atmosfera aty është vërtet unike, ndaj ju sugjerojmë disa vende identifikuese të cilat duhet I vizitoni. Nëse dëshironi të vizitoni rënojat antike, Arles është një nga vendet ideale. Van Gogh jetoi disa kohë në këtë qytet në brigjet e lumit Ron. Aty gjenden plot ndërtime që datojnë që nga perandoria romake dhe qyteti I vjetër I Arles është një vend I trashëgimisë botërore, ku koloseu fantastik romak mbetet më I njohuri. Por ju mund të vizitoni edhe Ae Piage Amfitat, një teatr romak apo banjot e Kostandinit. Avignon, lagja historike dhe më mbështetëse në Provence, dallon me pallatin papal, e cila është rezidenca e papëve gjatë periudhës kur papati qëndroi aty. Ndërsa po kaq e maniqme është edhe Pont Saint-Benezet, ura simbole Avignonit e çmuar si dhe katedralja Notre-Dame de Dom. Gord dhe Roussillon janë dy fshatrat më piktoresk për të vizituar në Provence. Gord është I vendosur në majt të një kodre dhe bie në sy për shtëpit prej guri, me qati prej terakote, rrugët me gur me kaldrëm dhe atmosfera mesjetare, një peisazh I cili frymëzoi Marc Chagall dhe shumë artistë të tjerë të famshëm. Ndërsa Roussillon është një fshat I vogël dhe shumë I gjallë ku dallon portokallia, kuqja dhe verdha. Abacia e Senonc
gjendet pranë fshatit Gord dhe është një monument që duhet vizituar. I vendosur mes fushave me livando në një luginë të gjelbërt, abacia u themelua në vitin 1148 nga murgjit, të cilët janë ende edhe sot duke jetuar traditën më të pastër të manastireve, duke kaluar ditët e tyre në lutje si dhe duke rritur livando dhe duke prodhuar mjalt. Kjo zonë ofron akomodim nga hotelet më të mira deri tek banesat e banorëve vendas të kthyera në bujtina mikpritse ku mund të shijoni një eksperiencë unike, kulturore dhe kulinarie. Le Mas de la Tannerie është një bujtinë me 5 dhoma me mure prej guri ngjyrë mjalti, ku kombinohet stili autokton me atë skandinav, një vend ku mund të shijoni diell gjatë të gjithë ditës. Maison Jalot është një hotel butik me një stil kozmopolit, I vendosur me spishave shekullore, por ajo që bie në sy është stili frymzuar nga Marrakeshi, I cili gjendet në 4 dhomat e gjumit e deri tek veranda, ku spikasin elemente dekori nga Tajlanda deri në Meksik. Pemët e ullinjve u mbollën në Provence mbi 2600 vjet më parë dhe kanë lulëzuar në terrenin e thatë dhe me gur për të bërë ylli I shfaqjes gastronomike. Shumica e pjatave këtu gatuhen ose pikohen në vaj ulliri dhe frutat përdoren shumë gjatë gjithë gatimit provençal. Në Provence mund të gjeni sosiso de toho gamarge, një sujuk I bërë nga mishi I demave që rriten në nivalet e pafundme. Klima mezletare ka kullote të harlisura ndaj vendosit të rrisin vend, të cilët janë të famshëm për djathin, por fakti që zona shtrihet pranë detit ofron edhe ushqim deti me pjata unike, por pjatat më unike janë ato me tartuf, I njohur lokalisht si diamantët e zinj. Ato priten hollë dhe skuqen në vaj me bukë. Kjo krahinë është e famshme edhe për verën. E bardha dhe rozea mbizotrojnë këtu, ku më e famshmja është vreshta e Magdalen, më e madhja në Evropë.